prishur me rob dishamb të bardhë, si për Leviana ka treguar se si ndodhet në këto momente, e relaksuar deri në detaje, duke publikuar një foto mjaft të bukur me make-up. Leviana Prenga duket të tregojmë në këto foto se është duke trajnuar veten e saj. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me produkte kozmetike, por ndër të tjera për të ndjerë e bukur me veten dhe shpirtin e saj. Por për më tepër, Leviana di të kurohet dhe të tregojë të gjitha ato veçoritë që një vajzë duhet të ketë.